7 vjet kemi prit, jemi munduar, kemi vepruar që t'i bindmi më së pari vetën dhe të tjerë që ta themelojmë Këshillin Kombëtar Shqiptar. 7 vjet kemi hub kohë dhe kemi mbet mbrapa 20 pakicave kombëtare që veprojnë në Serbi. Mere me mend, na kemi mbet edhe në bas pasuronve, bunjevsve e shumë pakicave tjera për të themeluar një këshill të rëndësishëm për neve. Një këshill të sugjeruar nga bashkia ndërkombëtare dhe të hartuar sipas direktivave të Bashkisë Evropiane. Pasi që u bindën partitë politike dhe liderët e tyre që të themelohet Këshilli Kombëtar Shqiptar, ju shumica prej juve jeni të njoftuar se pas një kohë shumë të shkurtër, unë nuk e di edhe sot prej cilve qendra kanë qenë të sugjeruara që ata të heqin dorë nga Këshilli Kombëtar Shqiptar dhe e lanë të vetëm Partinë për Veprim Demokratik dhe Unionin Demokratik Shqiptar, që ata ta themelojnë dhe ta zhvillojnë këtë institucion me rëndësi për neve. Më kujtohet se ata atëhere deklaruan se Këshilli Kombëtar Shqiptar duhet jetë i mirë fillt, duhet ta ketë selin në Tiranë dhe Prishtinë e jo në Bujanovs, se Këshilli Kombëtar Shqiptar nuk ka kompetencat të mjaftueshme, dhe për shumë çështje tjera shumë parsjetuar atë rinskej, hoqën dorë dhe në lanë të vetëm. Sa ditë që jemi të utakuë për me qalhalet të cilat i kemi komplet si shoqëni, unë kujtoj se jo se është tonë mjaftë gjithmonë është pak, gjithmonë duhet edhe ma shumë me u bo, edhe ma shumë me u thonë, në mënyrë që të mrim edhe të personi më i lartë, të qojmë informatën se qka pëndodhën këtë Bujanovcë tonin, në qëfar halë i kemi shkollat, në qëfar halë i kemi kulturën, në qëfar gjendje i kemi komplet shoqëninë e cila unë kom përshtypjen që ka njëherë nuk e dim ku jemi të jetu edhe si po jetojmë, në gjithë këtë tension edhe në gjithë këtë gjendje kaotike që e kemi. Nuk duhe me hy në aktivitetet që jam bo dhe rritash, sepse unë tash jam e kyqen edhe tash jam antare për Këshillin Kombëtar, është këtu Zotni Gali Beqiri, cili është kryetar i Këshillit Kombëtar i tashëm, edhe po shpresojmë edhe në të ardhmen, sepse ju jeni ata që duhet me vendos, ju duhet një ata që duhet një medal me votu edhe normal, me në dhonë besimi neve për punët e më të tjeshme. Këtu është Zotri Shaip Kamberi, cili është kryetar i partisë për veprim demokratik, është njëheri deputet popullor, edhe është ndërmat njoftuemit për gjithë këtë proces që ka zgjatë deri tashti, është Zotri Adem Asani, cili njëherit është bashkëpunëtor i koalicionit edhe një ndër themeluesit e partë këti këshili. Unë juftoj të gjithve, me 26-in, tiftoni gjithë miqë të ju, gjithë ata që ju njofin juve, edhe njifni ju, gjithë ata që ju besojnë juve, dhe ju besoni atyne, të dilni në mënyrë masovike, të votoni numrin 3, Partinë për Veprim Demokratik dhe Unionin Demokratik Shqiptar, Koalicionin e Përbashkët, me një logo shumë të madhe dhe kishim të drejtë, sepse vërtet vizioni jonë ishte i qartë atëhere, e dinim se kemi të drejtë, për hirtë asaj edhe tash po mundohen tjertë, me u kyqë një farë mënyre, me nadal, thuetën popull, me navnu në skamzën edhe me na e marë gjithë këtë sukses që e kemi pas deri tash, normal, as njëherë nuk është mjaftueshëm, gjithmonë duhet të kemi besim që duhet me bo edhe ma shumë, se kjo që është nuk... Këtë që ka e kemi bodi rritasht nuk është mjaftushëm, prandaj, ju lusë gjithve me 26 nëmër 3, lista me nëmër 3 edhe Koalicioni për Drejtat e Shqiptarve, PVD UDSH. Jeni dëshmitar të njare politike që ka ndodhur në këtë dekad. Në këtë dekad në fillim të viteve ka pas tentativa, oferta, apo
iniciativa për krijimin apo themelimin e Këshillit Nacional, po çdo herë ka pas edhe pengesa, bariera në themelimin e saj. Ka pas iniciativa madje aq patriotike sa të shkoj dhe të themelohet, të krijohet një institucion i pavarur apo jo legal siç është ky Këshilli Kombëtar Shqiptar. Mirë po, me gjithë dhe nuk kanë gjithë subjektet apo spektri politikë shqiptar, nuk kanë gjithë gjithë përbash dhe kështu që erdi deri qasti krucial apo momenti kur në vitin 2010 ishte mo nevoje kohës të themelohet një ision mjafti rëndësishëm, kështu që pas një kompromisi apo pas një konsenzusi që arrit në dërmjet Unionit Demokratik Shqiptar dhe Partis për Veprim Demokratik u themelua ki ision mjaft me pesh për këtë popullat. Kështu që për herë të parë për krijimin e këtij institucioni dhan kontributin më të madh PVD dhe UDSH. Edhe kësaj rave kemi arrit një kompromis apo një marrëveshje që të dalim me një listë e cila është kjo listë do të quhet Koalicioni për të drejtat e shqiptarëve. Do të mundona që më pak më i shkurt për arsye se dy orë deri tash kam qenë debat në TV Preshev edhe me të vërtetë jam i lodhur. Por megjithatë do të mundona pak sa sqarime sepse është thënë që të shkojmë me të gjithë dokumentacionin. Kjo është vendimi të cilëve kanë nënshkruajtur të gjithë partitë politike me dalën në 2010. Dalë koalicion edhe me dalë Këshillin Nacional. Gjitha partitë politike dështuan merten vetëm PVD-a dhe UDSH. Me paftyrësi, me pamoralitet, në asemojnë se ka qenë Këshill një partijak, po në me gjithë se nishtim Këshill Nacional. Kjo është koalicioni tash që është bërë, që ka qenë kundra e sajnë në nëtë kohë, kundra Këshillit Nacional, edhe koalicioni të cilën e përbëjnë tash. Nagi Parifi, Ragnar Mustafa, Skender Destami, Nëz Musliu, dhe doktor në këtë jemi falë. Dhe në këtë përbërje, jonë 4 doktor, edhe një me shkohë mesin. Tu që e ka komitetin për më gjithë atë. Tu të kate këta propozoj një kandidat që të jetë të Këshillit Nacional, Jonis Musli. Ironia ma madhe tash, e më shefin që e kanë kandidat në Musin. Në marë, sa di thështë në televizor, dhe në marë publik, që e keni kandidat, dhe të abotojnë, në shë është maj mirë, fiton, për të e kanë marë tash këtë si alibi, më së të qesë një Musin, unë sështë me kam gullën, kam qenë në televizor për Shqeva që tjetë, nuk se prezident e të balafaqona me matë për Këshillin Nacional, shakat keqë mërë, po balafaqoni, pe shofmi argumentet, edhe shofmi ku jetë. Në sëllmojnë për se Këshillin Nacional ka deshë me dru Shqiponja. Vendimi Këshillit Nacional është edhe nëse e dyrin se Shqiponja nuk është asë i Kinas, asë e dikujtë po Shqiponja të cilën ka marë vendim Këshillin Nacional, që mos më ndryshu pare, edhe e kemi qunë në Ministri për kase që mena e ju kësi stojë Shqiponja. Kemi vendim që nuk ashtë aprovu për shka këse zdojmë ndryshu se një nëmë atë e në kushetu, thotë në leqë për të e në kushetu, thotë se nuk gëzën, nuk duhet të jetë anë, nuk gëzën të jetë identitik flamuje me shqeti anë. Petër, e? Por tash paftyrshijat në sëllmojnë se kanë desh me ndry flamuje, kuse ne kemi vendim, që s'kemi desh, po për këndra zhe kemi kërku ashtu si si është. Shkojnë ma të qefë, nuk e ka zbatu digjosim Këshillin Nacional. E këmë që në një vendim që kërku si landës o shqiptarë, përpunu si landës o shqiptarë në komunë gëjënësit, edhe, po këmë shumë vendime, po njerën e mora sa për ironi, edhe ajë që në nështruun, Bastria nga Muhovësi, inxinjeri kujësijës, mirët me urbanizën. Edhe me shkruun, sërbisht e kështë. Dhe të skazmatin duhësh, me këte po dume. Ironia ma qëtër që është. Vendim ka, Këshillin Nacional që me hapë shkollën e muzikës edhe shqiptarëve. Musë me shku shqiptarë një vjetë, dimë, më shu violinës, mandolinës, aqe, edhe me rjesë mu për kënë me me. Vendim ka, pushtet të lokarë për Këshillin Nacional që me hapë shkollën e muzikës, nuk e ka hapë sot e martit. Kjo është ironia ma madhe që paraqiten tash
Oj, Matuqe. Ju drejtu këshillit, këshillit komunal, ju kemi drejtu me vendim që ti ndronë rrugë. Duon rrugën, rrugën, rrugë shqiptare me 100% që alon emrin shqiptari. Hala nuk është bërë. Këte e ka bërë edhe partia për vërpim demokratik, edhe Unioni Demokratik, edhe e nati me bërë shqishtë nasionat, sot e ma ditë rrugën Buenos, Bion, edhe ajo që e përket rrugës Kosovës është Kosmetska. Nuk është asë Kosovë, se kene edhe atë pja forë. Qetra e luni, kemi shpalë institucionet të veçanta. Kemi shpalë shtëpinë e kulturës, bibliotekën, qellët e fëmijëve, të jenë institucionet të këshillit nasional, i kanë vendimet, nuk i zbatojnë. Ironia qetër i kemi qutë të punimet, kanë darë fitore qërtare, me ndruve të banimet, në shkullë Tërnos, si ka hije, Buenos, si ka hije, Zarpins, Mohoski, edhe ato si bujtë. Edhe tash, ironia qëtër është shesim patriotizëm, që vendimur si këshidit në senatë mi shpallë 5 data historike. Të di Bajramën, Bajramën e mëllë mësme punu, jo me shku para dite më amë. Qëtër e ironi është se kemi shpallë ditën e këshidit në senatë si datë historike për punu. E kemi shpallë datë historike 7 marsit, dita në qështë ku ke shqiptarët, i një shpavlerë e ka. Po dhe në fund kemi shpallë 10-10 në ndorin dit e populatës e komën shqiptarë. Qëllimi ka qenë i kësaj të keqë që më shpunohën të atite, më shkujnë që sa ndonë që të rishojnë mësimin, gjithë të më së të rishojnë, ose por më shpunohën të atë disë si datë se keqë partitë të atitë tonë datët e vetë historike dhe shqiptarë du të keni datë vetë historike edhe më shpunohën të asë komunë, asë shkollë, asë kërponë, asë të pishë shëndetit. Nuk e zbatojnë. E më shefën. Qetër ironi, po më shë vlloli shumë. Po kjo është ironia më e madhe e patriotizmit dhe shqiptarizmit. Që kanë thënë se e mbrojtur me kapitalin, edhe këtë mbrojtë dhe në fund. Sot e madhe kapitalin nuk dihet. Nuk dihet ku është pare, ku është e kamarë, ku është. Bërçare kanë dhejtë. Edhe me qaq me ato se edhe një deklaru se ndoshtë edhe të qapin të rejtë në të rejtë në kapitalin. Na, jemi të shqiptarë gjithë të shqiptarë në kapitalin. E dimi? Po irinia qëtër është në të në banimi shqiptarë muslimat, se këmë prahle i banimë. Kjo është përmendore në Vilçanë. Kjo është përmendore. Kjo është përmendore në Vilçanë, në të banimi shqiptarë muslimat, edhe qdo që thirë Allah, këtë gjamija dhe shkën shqiptarë, po dhe kur dalin nënat e grafë nënat në Biluqan, sërti kanë kamerët edhe shopin edhe në shpiti dalë pjafon. Ku jam të bura, ku jam të kushtetarë, unë e kërë pëti juve, jo, dhe se unë e di bura. Po ju, boni vetës pyqe, ku jam edhe a blen të votohen këta njerës, edhe a blen këta njerës që ta marë këshidhe nacional, që këshidhe nacional nuk ka përshimë, Këshillë nacional nuk mirë me dime vendet punës, Këshillë nacional nuk ka 8 milion budget, Këshillë nacional nuk ka tendera, por e ka lamin arsimit, kulturës, informimit, me të tëret mira. Kështu që mu më thasë se sukseset se të qënë. Une me qëllim e ti paracita sukseset, për i paracita vetën kërkeset të se të pasë obligim për shetet të kalim e përdu, edhe nuk i kanë përdu. Për sukseset, sa livra kemi po, e dina shimtarë pësush, kemi pasë asë një, kemi pasë 84. Për sukseset hapin e fakulteti që sot studion 167 student, që shpe e hajnë pasullin apo hajnë ushimin në zetë dhe shkojnë fakultet, për trajimin e profesorat shëndarën nga Shqipria, shumë e shumë suksese. Kallin kultur, kallin informatik. Kejtë fund që ka du të thonë. Unë e thashtë punë të rizorë. E më shefin se kandidat kërësor e kanë një në muslim. Unë e thashtë e pronë, personale nuk kanë kur dronë me që. Po, që është të madhore, që është që kanë bëjmë interesë veçanë për popullatën qëtare, që është gjuë, arsimi, kultura, informimi, këto, është fështirë tja përshrojë, prandaj, e këni dhjo opcione.
shumica për juve njëmëtni, morën shpede presh njëmëtni, kush i ka dalë për balë luftës, kush i ka dalë për balë me vroj popullatëm, kush i ka dalë sa herë popullatës, ndoshtë edhe kur kemi shumë i marën ku fomën, dikund në nganime sërbës ka guzu, Vernonë me shku përveç mu, me disa shoktëmi, une për i boj pyqin juve sot, është koha me vendosë. A dori ta vendosëni, ta më veqe, i në zbushti ju, këshidhe në senat, a gari peqiri, ju të ta vendosëni të ljenë. Lutna, nota, lejen, kafe, ta bisedoni, këtë punë që kjo punë në pëshloj. Kjo punë në pëshloj, e më shefin ata më preshejë, që e kam kandidat, e më shefin e të. Dhe të me e personale së në kundar, mundë me njësën të shatë, të kemi kolegë, kemi... Por është momenti që njerëzve të cilë qeshin patriotizëm të rejshëm, njerëzit të cilë të bashkëpunojnë, a thonë që imi bashkëpunojnë shtetit, njerëzit që marin miliona, miliona që nuk ja shef harin të popullat, ju matëni, sepse 4 vjetë një televizor lokal, në sëllëmoj neve për këtë gazetë nacionali, 4 vjetë në një televizor lokal, ku është drejtor Haedin Ademi, të cilën e kom pas një respekt, i mi konë shokë, i mi ashtë, kura kure se ka pa të ullër si ta marë një herë kërëtare këshidhët të senarë një intervjist, apo një të shenqë. Më sëpormi për qështë të cilë të sakëm pas pengesa, po unë e një njëri svitës që jetë pengesë të i përbaloj, në shtok, edhe ma gjuk, edhe gabet, të i pishtikoj edhe sëpë që i kanë qupi komunarijës, me më hek për atit, apo me më... Unë e kështë atë drejtorët, dhe të zëshime arti, kështë që e pëta më arti drejtorët. Edhe drejtësies edhe me pasë, e shka dhe me thonë, me hek, këshinë nacional për atit, edhe me ndu 60.000 dinarë, me ndu qirajën, qirajën 60.000 dinarë. A ka objektin për mund pa qirajë sa të dunit. Kejtë ka qenë këtë presion, edhe sa qohën, me paftirësishën të madhe dhe kërpojnë e dojnë të marrin. Tek e fundin ne të marrin, por ne që mirëmi me politikë pak ma madhore, në këtë kohët të gjatë kërtetat që janë, edhe kretari shizë nëse nëmë përshëf se qëpa problemi kemi në Beograd, edhe ka puna shkojnë rruga e shqiptarizmi. 13.500 zansi kemi pasë në kanë ra 10.200. A është mjerime, a tha, dikush pronë, ndëkut Ademi, a tha, a shqiptarë s'kanë kënë me mësumë, motër të dizinale njëtë s'kanë kënë me shërumë. Vëllata kënë është panë bullët, kënë hesë për në Evropë, në Belgjikë, në Hollandë, ne pushujmë, edhe është dita që kësa të time të përgjive këtë frenë stopë, pra ndaj, kësha me lusëm e pushojmë shumë njërë të serios, shumë njërë të njërë, në për uvada, në për njërë, në për nënë, e kemi dema se. Komisarë të tive, njëzve që jam vëzhgu se kom një apet. O kur o sot, kemi me mërojë votën këtë dëshmonë në kërë. Sepse kanë edhe metodat e sistemi bugarë, se këtë një adin ju, edhe sistemi kërdalë të më kërdorë kër i vjellë votët. Jullin ata që kemi me mërojë votën, vetëm pëjtojmë antarësia jonë të votojë, njërë në listë e votimi s'ka me vërtu, njërë që s'ka me jetë a me vërtu, s'ka me vërtu, mu më shkërtijet s'ka me vërtu, vetëm votën e si në qërë që ka për vërteja, e dhe kërë që të kurime dhe sukses. Agimi e bëni prezentimin e kandidatëve në listë dhe u mundu për se cilin me tregu se qëfar profesioni ka. Tu dasht me tregu se lista prej 15 kandidatve e PVD-s përmban njerës profesioneve të ndryshme, por mësë të e përmi profesioneve të arsimit dhe jurist, cilët edhe më leht përbalohen me sfida që i ka këshimi në zina. Kër e prezentoj Adem Hasanin, e bërë një shqip, besoj pa vetë dhe kje e ka po. Tha Adem Hasani, inxinjeri diplomori i teknologjisë, veç nuk jashtë i papunë. Kure prezentoj agimi me njëherë më ranë mend një rast cilin në karjerën teme për drejtat njërët. Dhe dini, jëmë marë një 10 vjetë me atë këshillin për drejtat njërët. Kam evidentu me mira raste, kam pa rastet lojeve të gjitha lojeve, edhe të rahjeve brutale, edhe të vrasjeve, edhe qëmos. Por një rast që është karakteristike dhe që gjithmonë
mbetet në ndërgjegjen e çdo njeriu i cili thot vetes njeri, është rasti i doktorit shkencës Nazmi Sulejmanit, të cilin pushteti serb 92 apo 3 e pat largu për shkak se i shkruan kështu vendim. Për shkak se Bujanovci, jo veç Bujanovci, po edhe rreth i Pçinjës nuk ka vend për një magjistër të ekonomisë. Paftyrësi e skajshme. Bujanovci, komuna më pashvilluar në nivel të Serbisë, s'ka vend pune për një magjistër të ekonomisë. Ngjajshëm po na ndodh edhe sot bashkëvendastemi. Edhe me Adem Hasanin, edhe me shumë raste tjera që do t'i kthehem pak më vonë. Dhe kjo është filozofia e një pushteti i cili ka ardhmë fushatë, se gjithë jemi vllazni, po sot po na konsideron si armik më të mëdhenj. Më të mëdhenj se SPS-i, më të mëdhenj se SNS-i, më të mëdhenj se radikalt, më të mëdhenj se apostojt. Ti kthehemi këshillit. Kjo motoja që e shifni nalt kishim të drejtë, është me arsyetim të plot. E than edhe parafolësit, mos ta përsëriti shumë, 2010 vetëm ti parti kanë dalë në zgjedhje, për me themelu Këshillin Nacional, me qenë se tjerat nuk deshtën me i hi punës, ka pas mjaft punë atëherë, me i regjistru 17.000 shqiptarë rrëshdeshës. Spaku, Bujanovc, po aqe dhe mbreshe, për me mrej drejten me themelu Këshillin Nacional. Natë kush pëtë punën, punën së peto kërkush, edhe kanë ndejt nga këshirë seri, e kemi bona. Sot dalin me akuza më të ndryshme. Atëherë kanë dalë me akuza se Këshilli Nacional nuk na vin, se është antishqiptar, se është kundër interesave të komunave, se pengon atë, se pengon këtë. Sot dalin gjithë në zgjedhje, dhe kjo është dëshmi pse ne kishim të drejtë. Kjo është dëshmia më e madhe e cila mund të shtrohet popullatës shqiptare, nuk jetë Preshevës, por dhe atyre që jetojnë nëpër Serbi, se ne kishim të drejtë kur kemi thonë se duhet me themelu Këshillin Nacional. Sot për dëshmojnë gjitha ata që gjela ka pështi. Sot për këthajnë për lipinat. Cilët që në punë, cilët që në angazhime, cilët që në rezultatet, nga lipi i tha, pika ma të shkurta, por katër, si pas ligjë që në katër kompetencët e Këshillit Nacional, për shifni atje, edhe njërë simbolike e në prezentu me Këshillit Nacional, në mbremën e Këshillit Nacional, është arsimi, është kultura, është informimi, është përdorimi gjuhës dhe përdorimi simbole. Vërtet, realisht do duhet të ishin 5 lëmi, sepse gjuha dhe simbolet janë çështje të rëndësishme. Dhe, më qenë se problemet më të mëdha i kemi pas në arsim, dhe arsimi shqiptar, edhe në Kosovë, edhe këtu te na, ka qenë thumb pushtetit serb, dhe gjithë qeverive që kanë ardhur një pas një prej 90-të se këndej, bile më herët, prej 81-shit. Atëherë Këshilli Nacional këtë mandat e ka harxhuar më së shumti të u marrë me çështjet e arsimit. Kryetari i Këshillit Nacional e tha 84 libra, jo 84 libra, 84 land janë mbulume me libra. 13.000 libra kanë ardhur në një shtator këtu. Për herë të parë është mundësu që në mënyrë institucionale u detyru ministri i arsimit i Beogradit me nënshkru që abetarja Shqipe me hi lirëshëm në bazë ligjore në luginë Preshevës. Dhe shka dalin ta shqesin mendë se aja ishte sukur sërbisht. Po ajo është edhe anglisht, edhe arabisht ja ka. Çështjet e kulturës keni pas atë vizitën e për herë të parë për sëri të ansamblit shtetëror Shqipërisë, cilën kryetarët e komunave dhe dy komunave e kanë bojkotu. Edhe pse tubimi apo ai koncerti është më 10 metra prej derës himnjës kryetarit të komunës. E ka bojkotu për hir të natëve ndaj atyre që në fushatën e 2018 si që i ke vëzdi. Po demagogjia s'ka fund. Te përdorimi i simboleve është shumë e qartë. Te përdorimi i simbolit Këshillit Nacional ka marrë vendim, e tregoj kryetari i Këshillit Nacional. Vendimi i Këshillit Nacional, me cili ju ka bo me dije gjitha autoriteteve, gjitha ministrive në Serbi, bashkësisë ndërkombëtare gjitha instancave, edhe OSBE-s, edhe Bashkimit Evropian, edhe gjitha ambasadave, se ne nuk heqim dorë nga përdorimi i simbolit tonë. Ju mund të na arrestoni, ju mund të na ndëshkoni, mund të bëni gjithçka, po simbolin tonë nuk ka shqiptar i cili, nuk ka shqiptar flas për këtë koalicion, që e prek apo tenton me ndryshu. Dhe ka vendim, ata po thonjë tash na kemi qëndrim. Po qëndrimi është diçka që kinë mendje.
Vendimi është ajo që e ki qitë atë që e ki pasë mendje në letër. Me qitë në letër, duhet me pasë edhe guzim. Jo dhe që me pasë qëndrim. Se për qëndrim, mo, për ka qena e tërin, derin 89-ën, 90-ën, ka qena ajo ndëshkimi për shkak se që kemë ndu ti me shkatëru shtetin. Sot nuk denosh, dil shaje, kuna dush, dil fonjë, shka dush, dil thuj, ku bashkona me ketë, deri se nuk e ndërmerë, një veprim konkret, s'ka vepër penale. Edhe ti mund me fonjë, edhe për këtë arsye pu fonjë budalloqet. E jo një, e keqja jo në është se budalloqet mandej për na kushtojnë gjithve. Del njoni thot atje se unë për bashkoj me Iliridën, mandej Ilirida hup edhe aj, edhe si intereson, se si zakonisht, edhe që thojnë, hajtë se shqiptarë ditë rritit më shumë s'majnë mendë. Kjo është paftirësia. Kjo është paftirësia që përna imponojnë që 10 vjetë është. Ka 10 vjetë që këtë formë përna imponojnë. Te arsimi nacionali ka qenë gazeta akshilit nacional, po për shkak mungesës financave, që edhe njona, edhe komunat tjetër, prej fillimit Preshjeva, prej 2019-ës Bujanovsi, kanë ndërprej finansimin e akshilit nacional, a kanë obligim ligjor me indimu, është ndërprej edhe një gazet, e vetë një revist edhe gazet që shtip klubin Preshjeva. Me gjithat, edhe në tardhmen, orientimi akshilit nacional do të duhet jetë në qështjet e arsimit. 84 landë mbulume me libra, janë 60% shqitikun i landëve të shkollëve fillore. Na duhet me mbrej situatën kur do t'i kemi 100% librat me standardet më të reja që përdore në gjithë fund. Edhe në Kosovë, edhe në Serbi, do të standardet të reja. Kur të thëmë standardet të reja, pro me një shembol e përmenda, se fëmijët e tonë në landën e kimisë për shembol e mësojnë se grimca më e vogël e materjes është atomi. Një vjetë për para, grimca ma vogullë zbulu bozoni, ato që e që ishin shkencëtarët grimca e Zotit. E dhe thmitë e tonë s'kan ide se shka është ajo. S'pe di ma s'na shka është. Sepse s'kemi libra, s'kemi literaturë, s'kemi kur gjë. Këto e në obligime që Këshilli Nacional kam i pas. Kam i pas obligime që më bashkëpunim me dy deputet, me fillu procedurën definitivisht me hekat pengesën ligjore që në ndalon me përdojnë lirëshën flamurin tonë. Jo me ndru flamurin, po me ndru ligjin. Ligjin me ndru edhe ligji me i leju lirëshëm edhe shqiptartë me përdorë këtë simbol. Një gjysë pune është e krime, se në aspektin privat, aje që pëndodhë privatisht, qoftë në përdarësma, është e krime ma heret, kur komisioneri i lartë i OSB-s i ka urnu autoritetet e RSJ-së atëre, që mos lingus njerës që e përdorin për qëllime private simbolin komtarë. Qështja e përdorimit publik, do të në vendosjes në ndërtesa, ende është problematike, dhe deri sa të tjerë tojnë se na kemi qëndrim, rrës flamurit, Galipi dhe unë kemi di pa di në gjikatë. Pse e kemi vendu, a i në këshillë nacional, unë e ku vendosë në zyren e partisë për Evropën Demokratë. Dhe ata pas këtë qëndrim, tash më smendru flamurit. Pa ata pëndojnë krasë flamurit cërë në komunë. Kjo është diçka tjetër. Një teme, asë njerës kam qenë lokalistë. Kur? Gjithmonë, kam broj parimet se, pavarësisht se nga cili vend vjen, nëse ka kualitete, nëse është i meritum, individi duhet i jepet për kraje. Mirë po më duket, të nësali, ja sot, ja kur është dita me kalzu lokalizmin tonë. Është e pa tolerushme që Tërnovësi me i dhonë votë një kandidati i cili e dini në duelin televiziv 2006-ën, kur ishte puna Nagipi Ajonuzi, a duelin që e patën, Ajonuz Musliu e akuzoj ke Nagip Arifin se e ki mushtlesin me pare, po ti sje historik se edhe cana me pasdalë të nostalit e votojnë. Këtë jetëri akuzoj ke atë se ti je bostanxhi. Unë s'po thomë se Jenuzi është bostanxhi. Unë kam punuj me Jenuzin, kam pas raportet mira, për shëndetje kemi edhe sot, pavarësisht se bindjet politike e në diçka tjetër, unë kam mendimin tem, a e ka atë vetin, do të lasë edhe për atë mendim politik që e ka, po me gjithat, prej nga e drejta e doktor SCI, Nagip Arifin, prej nga e drejtat e ti për njerin, për kryetar të Këshillit Nacional me na qitë Bustanxhin.
Ska po i duk minati? A ku marrë na jemi me hongër për dit, forat e në kiparifit. Nëse dje ka qenë Bustanxhi kur ta ka reziku ti, ti postin, qenë ka i njëjtë edhe sot, ose paske rajtë edhe atëherë. Dhe kjo politik diftirëshe duhet mi thonë stop. Duhet mi thonë stop politikës diftirëshe në kiparifit, po duhet mi thonë stop edhe politikës lavire të gjënës muslimit. Që gjithmonë me shku me të fortin, gjithë me fitusin, mërtet, jo me të fortin. Gjithmonë me qenë pozit, sepse opozitën se me bajke heqë. Dime e dimletën, mas zgjedhjeve, na rritëm një koalicion opozitar, PVD, LPD, edhe UDSH. Vetë 6 mujë që ndroj e nuzit, 6 mujë sa ka marrë rogën. Ma shumë, ditën e nesëme që ju ndërprej rogën, u ndërzu edhe shkoj. Po dhe, në të 6 mujë, ne nisëm një iniciativë përbashkë, që rrugë të Bujanovësit edhe sheshi Bujanovësit me pas emrat tjerë, me pas emrat të atilë që reflektojnë edhe kulturën edhe historinë e shqiptare. Dhe në drejtim, për rrugë tash, nuk e disë cila ndështë me, që janë 20 rrugë, saktësisht sa me rendë, po të sheshi është interesant, se ne patëm provu, patëm marë iniciativë, që rruga kryesore, cila vjen prej autostradës, a që e shkon të ambulanta, e dini e ka emrin Karagjorgje. Sheshi kryesora i malë e ka emrin Karagjorgje. Dhe me qenë se me sërbë është ai raporti që farë është, ne i pëtë mi sugjeru, hajde zgjithë në apetoni emrin e sheshit me Leon Karagjorgje, apetoni emrin e rrugës. Asë njënën, së dojë me prejtëshë. Jonus Musliu, unë, Bastriu dhe gjithë këshilltarët e PVD-s, LPD-s dhe UDSH-s e kemi nënshkruar diku në mars, pas asaj krizës lapidare, iniciativën vitit kaluar, ku flasim. Iniciativën që sheshi Bujanovësit ta ketë emrin Skënderbej. Derisa ka qenë opozit, Jonuzi disa herë ka bërë replika të kuvent. Ditën që ka ardhur opozit e ka harruar. Dhe unë po them, nëse ne e sërëthirë kuventin Jonuz Musliu dhe ja le emrin Skënderbej, bërbin me dhe Galipin dhe tja jape dorën dhe të shkoj për kryetarë. Po nuk mund me thonë se une sa jam kryetari kuventit vëlla jo se peprishi koalicionin, kur dal piktuit laptojta në shkat mujnë. Nuk shko politika kështu. Nuk shko politika me bo luft kur dilsh në kafe, edhe kur dilsh mediat e Kosovës edhe me i vesh qizmët, po me i vesh qizmët me gjemte hujnjo me të vetë. A në parlament për unë koalicionin me SNS-in edhe me SPS-in. Të rejtët e shqiptarëve sot mbrojnë parlament, qoftë Bujanovës, qoftë Preshev, qoftë Beograd, qoftë në këshillë nacional, ku do që tjetë. Dhe kjo forme demagogjisë politike, për fundëmisht, vllazni dhe motra, duhet me marë fund, se për ndryshe, filozofia, mentaliteti, cilës është me shkatru shqiptarë, nëse në bartët edhe në këshillë nacional, nuk e kemi punë mirë. Kur thash, Ademi është i papunë, Ademi nuk është i vetë me rast i papunë. E dini rastin që u bomo histori e punëtorve direkcionit për nëtër. 12 punëtor me vendime jenë përjashtu. 12 i ka këthi gjikata, kanë fitu. Dhe 12 tash përgatitën përsëri edhe njerë me i përjashtu nga puna për vetëm e vetëm për shkak të inatëve. Dhe nuk është qjo veqinati, pasoja nuk është veqinati. Pasoja është se setë cilit për këtire, ka 3.000 dhe rinë 4.000 euro komuna duhet me apagujtë edhe për kohën cilin e kanë kalu shvit. Shkatrim i bugjetit komunal, shkatrim i parave qytetarve. Mashtrim në milion, mashtrim qëtëro. 70 milion po jepëm për sheshin e Bujanovësit, amo emnit Skënderbej së përguzoj me anjon. Kjo është ironia e pushtetit cili po mirët me mashtrime. Po na akuzoj se s'kemi punu. Po na e kemi njës prej temelit një ndërtes. Ma i spari u desht me i registru 30.000 shqiptarë për me pas drejten me themelu këshillin nacional. Me i bindë një pjesë për i tire me dalë në zgjedhje. Me punun kuadër fshilit nacional 4 vjetë gjitha të punë që i përvendi edhe Galipi edhe disa që i përvenda edhe unë. Dhe ata që kam bo të në kohën se hirë edhe në kanë shajtë e në kanë qujtë rëltar, e të poshtër, e të daqicit, e të vuqicit, e të këti, e të ati, sot të thënë ju s'kini punu për shumë. Po mërë në një familje e cila punon qoftë edhe fushë. Dhe nëse një antarja se i familje e rekëshirë serit e shpjesin në timon kurative, a ka drejta e vjeshtë mi thonë, valla ju kini pru pak dohonë se pak rrunë. A ka ftira e njeri mi thonë, familje zve. Nëse në familje s'ka, pi ka i dikush ka ftira me në thonë, neve ju kini punu pak se na kishmi punu më shumë, po pëse sinët ju kimi lutë. Ju kimi lutë
Me muj e me muj kemi bo biseda, hajde të bojmë një listë përbashkët, s'jemi shumë, nuk jemi shumë. Hajde të mire me vesh kryetar edhe antar të tjerë, edhe bëhet edhe këshilli nacional, po ta kemi edhe një mekanizëm me cilën Serbia do t'ja qesmi zezat e bardhat në dritë. Ndryshe në smujmë, na e kemi provu, u bo një luft, u përfundu me mërveshje, edhe u nisë një proces, në atë proces politik, po frikoj se po të shtoj. Po, nuk është vesfaj e politikanëve. Tjemi tjartë, politikantë silën, në formën qëfar silën, deri sa elektorati tja lejoj atë. Në momentin kër mos tja lejoj, elektorati kanë me ndryshua dhe atë. Dhe kjo është ligjë për gjithë punë. Prandaj kësa i radhe është koha, është momenti të përdorme atë të kalumën që të tregojmë se këtu jemi. Se nuk tolerojmë me lujtë asë me flamurin, asë me gjuhën, asë me simbolet e tjera. Folë Shqip, me ndo Shqip, shkruj Shqip. Po që shkemi shkrujt në drejta që? Po në shpi, në katund, në kafe, në familje, në restoran, kur kusë mund me të pengu ti që shfolë me bashkëmisedusin tonë. Problemi është se sa jënë një institucione të shku këtë punë. Dhe pse thojnë folë Shqipa ta që i ka një institucionet komunale ndorë, kurse e tha Galipi me shembullin e vetë, krye shefi e Shqiptar, aj që e ka përpunu landën në Shqiptar, pale a cilja ka po kërkesën Shqiptar, po vendimi o sërbisht. E kura mi tregojnë ata me folë Shqipa? Neve mu në tregojnë me folë Shqipa? Ma shtrep. Gjithë kund, ma shtrim se e ka thona Ali Aslani në atë poezien, dalavera në përzire, dalavera në pazar. Dhe dalavera me intereset e përgjithshme. Jo me intereset e veta, se të vetët pëqojnë për para. Gjënus Musliu ka ardhë dhe të na ka kërku me indist. I kemi thonë, po, muj me të prenu, se jemi për një unitet gjithë shqiptarë. Po, deri të numëri të jetë, veç një kandidat për në pështi. Se i dim kapacitetet e ti si njeri edhe të partijës që fare ka. Gjeruzi e ka rritë pazarin, ja unë e hitë me ju, a më vesë të poni këta. Kjo të fletë se nuk ka sinceritet në di koalicionet e koalicioneve që në bërë. Po në Gjipë dhe Gjeruzi janë koalicion Bujanovës. Do të ishte shumë e natyrshme që bashkarisht ata të ditë dërshin Bujanovës koalicion. Skenë djeri me Rakmije njën koalicion për shërë edhe me atë Ramizin, Datifin, edhe do të kishtë qenë shumë e natyrshme që ato tri partit bojnë për shef të bojnë një koalicion. Po jo, kryq, si kryq i Luçanit, mu kryqzu pa tjetër. Kryetari i kuvendit Bujanovësit, Gjeruz Musliu, edhe kryetari i komunës e heshtin që një vjet e më tepër, 7-18 mujë jënë bo, kryqin për Luçanit. Hajtë që do të krije ki. Problemi tjetër që e kemi pas të ditë është me këshillat votuese. Si pas ligjit, propozimin për këshillat votuese e jep kryeshefi administratës, të zgjedhet e këshillit nacional, por këtë rast kryeshefi administratës e ka dhënë një propozim të tillë që non-dantar prej dhjetëve kanë qenë të Nagipit, veç një PVD-s dhe UDSH-s. Non-di ka pas ai vetë, veç një na dy parti. Qëllimi me bo vjedhje masive të stilit të Skenderajt dvotave. Mirë po, me qenë se ne e kemi përfaqësuesin tonë Komisionin Republikan Zgjedhor, ja kemi prish para 4-5 ditëve vendimit. Por, intervenimet e mbar Beogradit, Ministria Pushtetit Lokal, Trupi Koordinus, janë qunë në drejtim se duhet mi adhon një përparësi në Gjiparifit se është kryetari komunës. Me gjithat, ligjë është ligjë dhe kompromis s'ka, dhe unë përbesoj se me këtë situatë qëfar është kriju, me këtë bingje qëfar e ka elektorati jonë, jo Beogradi, pas Rusia Putinit s'ka vendimu. Dhe tjeshtë, përdu me përfundu se PVD-ja prej në vajetës, prej se kur është themelu, ka pas koncepti se drejtat e shqiptarve në këtë rajon duhet me umbrojt në mënyrë institucionale. Duhet t'i gjujnë ati ku jenë më të doftë. Gjitha pushtetit. As tjerë s'ka thonë se du t'a bëjmë ketë, e më ndaj jëvëlla së bëhë se i rampishmonë, apo se po jepë dërheqë nëse e hekin lapidarin, në kur t'i e këtë lapidarin më së më mund dërheqë. As njerë s'ka premtu mrekulli. Po gjithmonë ka premtu atë
që është e realshme dhe pun për me arrit diçka. Nuk kemi premtu dimi vende pune. E dini, edhe fushatën e dini, unë kam qenë kryetari komunës, shumë letë kam ujtë me dalë me thonë, a i dimia, po unë e 4.000 i bojnë. Pse dhe nga i dimia që 4.000 i bojnë? Ka qenë shumë letë me dalë me thonë. Po sot po dumi prapë më të punë, me juve dhe me tjertë. Me i premtu dimi vende pune njerëzve cilët kanë nevoj, cilët kriza ekonomike i kalo, të rive që po shkojnë drejt Evropës se s'kam perspektivë, me premtu fabrikë në Dobrosin, edhe më i sprami më këthi tash prej Turqijës dhe me thonë bilni Qurshia, valla se s'kom shërë i pojë. Pa të mofti Qurshia. Me pastore këmë gjithë një partner, punon një dohon për vlasni, se s'kom që i boj, do t'ishte shumë normale, se tradita jo, në është mi punu dohon, edhe e dim, edhe e këshmi punu. Amo, Qurshia, mi prit 20 jetë në drejtë bojë Qurshia, qa bojmë në për 20 jetë? Êshtë problemi tire shka premtojnë. Mi po e jo një është me i zhvesh premtimet e rrënjshme. Premtimet mashtruse që s'kanë qëllim tjetër kur farë, vesh me marë votën edhe mandej me ju largu se si njofim. Ato qëllime i kanë. Ato qëllime duhet me ndërpre. E vetë një formë për me ndërpre ato manipulime, ato malverzime, atë shpërdorim të votës tonë është që votën me dhonë vendin ku është. Dhe më mirë se të ata që e kanë ndërtuat këtë ndërtesë të Këshillit Nacional, që i kanë du themelet, e kanë ngrit një katë, apo dy katë, më mirë se ati nuk ruhet që të punë. Besoj se ju shka jeni këtu, sigurisht se jeni të vendishëm për këtë qështje, dhe për atërsia dhe jeni këtu, por kërkuat një angazhim i secilit antar të PVD-s, secilit simpatizant të PVD-s dhe UDSH-s, që kësaj të keqe e cilja po kanoset, të thojmë stop. Nuk kam njërë më të letë për me i thonë stop se njëra e votës. Ta rrujmë votën tonë, ta japim e spari votën tonë, por edhe ta rrujmë votën tonë ati ku është sigur, edhe ati ku në mënirën më dinjitoze të të mbrohen, s'po thomë të drejtët e juve, se të drejtët e tona janë ato. Janë drejtët tona, sepse nuk mund me qenë mirë për mua, apo për Galipin, apo për Agimin, nëse për juve është keqë. Nuk ka mirë atëherë, s'ka mirë. Unë jam përfaqësues në Parlamentin Republikan, jam përfaqësues i një popullate të diskriminuar. Dhe nuk mund me qenë mirë për mua atje. Dhe e shifni se çfarë reagime nxisin, vetëm kur i prekin pak ten. Vetëm pak me i prek çfarë reagime nxisin, se nuk dojnë që Evropa me i pa ato. Kanë dashtë, bojkotoni ju sa të muni, rrini atje më shenë në preshe, manë që të pushtet, edhe arsjetimim i letë me qenë pushtetin se shqiptarë copa borë për një kashore pushtet preshe dhe Bujanovës, nuk i interesojnë të institucione, me këta njerës së putim shë me bo se janë njerës të ekën. Kjo është filozofia cilë të sërë e kanë prej 1837 për njëve. Dhe këtë filozofi mjerisht e kanë shqitë dhe këto dhe gjatë të fundit. Mjerisht se na dhe politikat e tona të fliçta i kemi bon hapsirë. Kësaj radhe, besoj se Këshilli Nacional është një test shumë i rëndësishëm edhe për zgjedhjet lokale. Është një test i rëndësishëm sepse dy subjekteve të cilat në mënyrë konsekuente janë angazhuar për me rujt këtë, me kriju spari këtë institucion, me i rujt vlerat tona bashkarisht, meritojnë një përkrahje dhe këtë përkrahje shpresoj që të dielën në 26 tetorit duke rrethuar numrin 3 edhe do ta marrin. Para asaj, ju ftoj që nesër në fillim në ora 15, në shtëpinë e kulturës në Bujanovs, të jeni prezent në tubimin për mbils të cilin PVD dhe UDSH dhe të kemë. Pra në fund të kësaj fushate, i cila shpresojmë që më në fund do të rezultoj edhe pozitivisht. Dhe vetë më staharoj dhe më stimet borç hoqës të rijes, thotë se ata janë njerës që e kanë hupullu. Unë e pysë publikisht dhe shpresoj që televizioni Bujanovsit nuk do të aprej këtë deklarat, sepse tjerët po i prerë. Nëse unë e këmë humbu udhën ndështa dhe e këmë humbu, apo PVD-ja. Cila ka qenë arsia që ajtë vijë dhe të marë konsultat e unë personalisht, kër e kanë thirë në disa takimet fshehta në hotelin e Vrajës. Se së shkoj me i marë konsultat e ata që e paskën ullën e drejtë. Por erë të unë dhe kërkoj ndimë, sepse kam disa presjore dhe disa qështje, mështë të hapin të ashtë publikisht. Kjo të regonë se sa ullët është ullë morali i një njëri.
i cili vetëm dijau për para dha tërheqje për shkak se përçarjet ndërshqiptare tash është bërë pjesë e përçarjeve më të mëdha. Një hoç, një imam, me ju drejtu, pavarësisht se si ja paguim hakin ati. Na jemi antar të bashkisë islame të cilën ajo është antar. Është imam. E kanë humbë ullën, ti thoj njerëzve të cilët vetëm 10 ditë për para i ka kërku ndihmë se si do të cilët në një situatë e cila për te personalisht ka qenë shumë e keqe, dhe e ka marrë atë këshilë, dhe në basë të se këshilë që e ka marrë nga unë e ka gjetë ullën e vetë, se e pa tupaj. Ta shkenë dhe top të këshilë. Ta shkenë me paftyrësi edhe akuzon të tjerë. Unë nuk kom pasuri. Unë nuk kom diçka luksoze. Asë që kom pretendim me po diçka luksoze. Por e kom moralin ashtë fort, që po tjeme dhe i fundit, me këtë keqe që puna kanë nëse të kom e luftu. Dhe shpresoj që ju bashkarit... Shqiptar.